Vezi? Dy vezë. Po. Dhe i përzihet direkt me? Po. Edhe do të jedhim dhe pak kos. Me gjizë e përzihet, dhe të tani. Po, me gjizë. Po bëjmë gjysmë? Gjizë, kos, vezë. Kjo është gjizë, kos, vezë. Nësa kjo këtu? Atë e ke lëmpjet, lëpjet, dhe kos dhe vezë. Kjo është me lëpjet. Tani lëpjet i themi të gjithë njësoj e kemi lëpjetën. Lëpjet e diçka si spinaci. Po e... Dhe e e gërë, e e ka fletën po thua si spinaci, po është... Jo e kultivuar është e... Njësoj, i themi të gjithë njësoj. Ca gjëra vjen të gjithë njësoj. Dërsa kësa ishte ta lasha në mes bisedën... Ne i Jo, po flas po fle për tiganin. Tiganin ti tigan, them. Tiganin, tiganin themi tigan. Tiganin themi tigan. Okej. Se në këtë lloj emisionesh mëson edhe gjuhën. Çdo traditë ka gjuhën e vet. Bashkojmë traditën, bashkojmë gjuhën edhe nxjerrim biznesin që na bën në mos të pasur, na bën lumtur. Se s'ka pse puna të lumtur të bën. Shikoj, ne kemi kënaqësi, kemi lumturi në këtë lloj, sa kjo nuk është një biznes që të bën të pasur. Se ndryshe nuk do ishte kaq të jo, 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 nuk e biznes që një biznes normal që të krijon ato mundësi. Ti edhe kënaqësi normale për të thotë të lumtur shi duart. Pse më shumë kënaqësi merr me këtë se sa me pllakat? Më shumë. Po para, po para, të vërtetë. Para më shumë me pllakat. Me pllakat para. Po, për atë jemi. Shikoj, ai lloj biznesi ka qenë një kohë që edhe rrëzonte, kishte nevojë tregu, kishte edhe shikesh. Se gjithë Shqipëria bënte tualetet, aty e kishën gjithë fiksim. Bënë tualetet, bënë shpia të reja, ndërtonin, bënë shitesh e shumë. Shiko, tani rudina këtu, një lakror, kjo lakror shumë këtu 800 lekat të reja.